Arsyeja që kam thirrur sot është e lidhur me një denoncim të një qytetari në platformën e pashqeverisjes, kur ju thash që kam gjetur një rast për cilin personat përgjegjës do të mbajnë përgjegjësi. Ajo që dua është që nuk dua që të gjej raste të tjera në territor. Pra është detyrë e juaja e të gjithëve që të verifikoni të gjitha bizneset në territorin e Bashkisë Vlorës. Ka qenë denoncimi i një qytetari për mos zbatim korrekt të ligjit nga ana e inspektorëve të tatim taksave në platformën e përbashkët të bashkëqeverisjes, i cili ka bërë që kreu i Bashkisë së Vlorës Dritan Leli të mbledhë në një takim urgjent inspektorët e tatim taksave pranë bashkisë. Kryebashkiaku ka kërkuar me forcë zbatimin korrekt të ligjit, si dhe evidentimin e të gjitha subjekteve në rang bashkie, si dhe rritjen e performancës, sa i përket mbledhjes së taksave, ku bën pjesë dhe paketa fiskale e miratuar në fund të dhjetorit të vitit që lanpas, ndërkohë që ka konfirmuar se për inspektorin që ka shkerur ligjin, do të merren masa. Në shumicën e herëve, ato që shkruajnë kanë konotacione të çuditshme shpeshherë, por në disa raste, nga verifikimet që unë bëj personalisht me një grup njerëzi që kontrollon punën tuaj, ndodh që të kemi mos kuptim të drejtë të direktivave dhe vendimeve që shpeshherë dalin dhe që në shumicën e herëve nga ndërhyrje të çuditshme mundet që të çojnë në mos respektim të atyre. Unë do doja që të transmetoj vetëm një mesazh. Bashkëpunimi juaj me Bashkinë e Vlorës është vetëm konform ligjit dhe form urdhëresave që nxjerr kryetari i Bashkisë së Vlorës. Ne të shfrytëzoj rastin që të gjithë ata që më ndjekin, qoftë në rrjetet sociale, qoftë në transmetimin medjave, ato biznese që përfshihen në territorin Bashkia Vlor, të kenë komunikim të drejtë për drejtë me mua si kryetar bashkie për çdo problematikë që lidhet me mbarvajtje jo pozitive të punës dhe të kompetencave tuaja. Qytetarët në fund fare janë ata, sidomos bizneset e qytetit, që kontrollojnë dhe vlerësojnë performancën e bashkisë dhe sigurisht tuajën personale. Unë nuk kam kompromis me askënd, përveç se me ligjin. Dhe doja që ju, si fytyra e Bashkisë Vlorës në kontakt me bizneset, të jeni në lartësinë e ligjit, në atë që ligji kërkon. Nuk do doja kur që ankesat e bizneseve të jenë incentiva për të parë problematikën e punës tuaj. Duhet jeni ju të parët që dilni në territor, që takoni njerëz, që merrni informacion, që silleni korrekt me biznesin e këtij qyteti, sepse në fund fare, biznesmenët e këtij qyteti janë partnerët e Bashkisë së Vlorës. Janë partnerët me të cilin unë ndryshoj qytetin. Janë taksat e tyre që në fund fare, duke u kthyer në investime, bëjmë që të kemi një Vlorë më të mirë nesër. Premtimi im elektoral ka qenë që kontribues në taksat e qytetit do të jenë të gjithë bizneset në mënyrë të barabartë. Deri tani ka pasur zhvillim shumë pozitiv, për këtë dua të përshëndes të gjithëve, por kjo nuk do të thotë që kemi ndonjëherë hapësira keq kuptimi të vendimarrjes dhe prandaj unë dua që të gjithë ju të jeni në lartësinë e detyrës. Kryebashkiaku Dritan Leli ka kërkuar gjithashtu që brenda datës 31 janar të ketë një evidentim të plotë të gjitha bizneseve që operojnë në territorin e bashkisë. Në krah të tij ka qenë dhe drejtorisha e burimeve njerëzore pranë bashkisë, prej së cilës Leli ka kërkuar zbatim rigoros të ligjit. Kemi një vit të ri buxhetor, në cilin do të zhvidojmë të gjithë zbatimin e paketës së re fiskale të miratuar nga Këshilli Bashkiak i Vlorës, e për cilin dua impenjimin maksimal të të gjithë inspektorëve të tatimeve në gjithë territorin e Bashkisë Vlorës, qoftë në qendër, qoftë në periferi pranë njësisë administrative. Arsyeja që ju kam thirrur është që kërkoj impenjimin tuaj maksimal. Duhet që brenda 31 janarit të kemi një ajournim të plot të gjitha subjekteve me një motiv të vetëm, luftë evazionit fiskal. Në të gjitha bizneset kërkoj që të ketë vlerësim maksimal dhe korrekt të çdo të dhëne që lidhet me detyrimet për të paguar taksa në Bashkinë e Vlorës. Kjo nuk është represion, përkundrazi, është qasje
e barabartë. Pika që më ngel problematike në lidhje me taksave është hoteleria. Ka shumë biznese në qytet, hotele në bregdet, të cilat duhet jenë më korrekt në pagesën e të ardhura për bashkinë. Ka hapësira bed and breakfast, ose ato shtretërit në për banesa, që përsëri quhen hoteleri, dhe janë të detyruar që t'jenë të regjistruar në bashkinë e Florës, të marrin shërbime pozitive, plus publicitet që unë e kam premtuar, dhe të gjitha këto shërbime do të kthehen në të ardhura për ata, në fund fare fituesit janë poseduesit e bizneseve. Ti thërrasim të gjithë këto biznese që të aplikojnë për plazhe, gjithë ato që janë të interesuar, në mënyrë që në fund të marsit të kemi zgjidhur përfundimisht dhe ndryshe nga gjitha vitet e tjera të drejtën e atyre që duan të ushtrojnë biznese në plazhet publike të qytetit, të jenë pajisur me dokumentacion, të kenë paguar detyrimet në bashkinë e Florës. Në këtë takim, kryebashkiaku Florës ka bërë me dije se paralelisht me grupin inspektorëve pranë bashkisë, do të ngrihet dhe një grup i dytë, në kryet të cilit do të jetë vetë ai për të kontrolluar në teren të gjithë punën e kryer nga inspektorët. Pas datës 15 shkurt, unë me një grup jashtë jush do të filloj verifikimin e çdo biznesi në çdo cep të bashkisë Florë. Kudo ku do të gjendet një biznes pa dokumentacion, i pa regjistruar, përgjegjësia është e direkt mbi inspektorin. Drejtoresha e burimeve njerëzore është në krahun tim, për t'ju konfirmuar dhe njerë të gjithve, që nuk do të jetë në pun askush të cilit unë do t'i gjej një shkelje. Ndërkohë, në fillim të muajit shkurt, Bashkia e Florës do të bëjë analizën e vitit 2017, ku si detyrë inspektorëve ju është lënë nxjerrja e të dhënave të plota, duke i krahasuar ato me një vit më parë, duke u ndalur fillimisht tek numri i bizneseve që operojnë, si dhe derdhja e detyrimeve.